Ja vlen me përpunu. Ja vlen çka të punesh me punu. Veç a ki produkt, a ki vullnet për punë, a don me punu, gjithë shka shitet. Unë e filloj ka 15 gushte. Prej 15 gushtit. 15 gushtit filloj me përpunim, se dhe mërgimtarët edhe jashtë shumë kanë marrë. N'gusht, shumica në gusht, kur më ke bot telefon, më veç thash se ne kam produktet veç përfundim, se dhe mërgimtarët edhe jashtë shumë kanë marrë. N'gusht, shumica në gusht. Do më thonë, veç a ki produkt, se Veç që a çka ki- shitet. Po. Veç a ki produkt, a ki vullnet për punë, a don me punu, gjithë shka shitet. Po mendon që me rrit sipërfaqen me perimet mbjelluna këtu edhe në serë, po menoj edhe në fushë t'hapun. Po menoj, të këqyrëm së mujna, po. E kur po mendon ja fillu kështu punës tash në Punës po 2026? Vëlla në 2026 edhe që kë muj si që kam pish fundit shkurtit më veç fillujna. Pak me, E kur fillon tash 2026 me përpunim ka vjeshta? Po, unë e filloj ka 15 gushte. Prej 15 gushtit. 15 gushtit filloj me përpunim se po bon specat ma heret. E fillimisht i baj durën e pore baj me vaj, se me vaj shumë të kërkum. Me vaj më për jashtë, me vaj kum bo tani rend, që shkojnë procedurat një mas tjetrës. Ki edhe kumbullat të mbjelluna? Ju, kumbullat krejt i kena ble. Do me thonë, e ke bo përpunime me kumbullat e bleme. Po, me bleme. Po du me ta bo kështu një pyetje shumë të sinqert, a mundesh me i listu disa prej nevojave tua më të veçanta, po menoj që e kishin rrit biznesin tënd, në rast se e kishe pas të përballë sot dikon ose prej nivelit komunal, ose prej Ministrisë së Bujqësisë, ndonjë shoqat, organizat, fondacion, ose çka të tjetër që do të kish mujt me të ndihmu këtu në biznesin tënd. Mas shumë të unë kisha pas nevojë për këto pasterizatorin edhe sterilizatorin. Që të dyja pika kryesore. Se ajvari, se kena provu se dhe shuqi që e kanë këtu, këtë maqinën ajvarin që e bojna, ajvari me maqinë krejt 100% ndryshe.